It's a bunch of cool, man. It's a game thing, man. It'll be good for us all, as it can pass you. I'm going to give you for the proper cooler, man. The pack official, prepare up with him. The Fmida, the Moshua, the Vano, the Trachaput, the Massacrua, Barbarist, Lisa, the new Vitam Pau, the Nact, të përmbyllë më saktë se sa në tre fjalë, siç bëri 21 vite më parë këtu ambasadori Walker në krim kundër njerëzimit. Ishte krishte kjo masakrë dhe kjo sakrifice pa shembull të popullit plaçak që shokoi mballë botën, por edhe që vuri në lëvizje diplomacinë botërore për mes konferencës Strambullës për të kërkuar një zgjidhje për të ndalur genocidin në Kosovë dhe në pas për mes deliris NATO-s në Kosovë. Kjo masakrë, por edhe tjera që ka ndodhur në Kosovë, kuadër të një plani për shkastrimin etnik, me të gjitha zhvillimet dhe pasuat e saj, fund fare të regoj se liria dhe identiteti njerëzor pa dyshim që gjithmonë triumfojnë ndaj genocidit, ndaj dhunës, ndaj barbarizmit, dhe ishte kjo sakrificë që solli edhe drejtësim vetëmtare për mes lirisë dhe pavarësisë Kosovës, dhe sot është koha vetëm për të luftuar këtë ngjarje dhe ngjarje të tjera ka shtërën dhe këndovërë në Kosovë, por e për të kukuar edhe të shkoj dhe në fund edhe drejtësia për të gjitha të artë të cilët të orkestruan dhe realizuan këtë krim kundër njerëzimit, pasi kjo është rruga më mirë për një pajtim të vërtet edhe për që ndryshën në rajonin në tonë. Çdo përpjekje për të mohuar edhe masakrën e Reçatit, por çdo masakër tjetër në këtë rajon nuk është gjë tjetër vese një rrezik për riciklimin e dhunës. Ndaj të gjithë ne duhet të qëndrojmë të bashkuar drejt vlerave më të mira europiane, rreth cilave jemi bashkuar, dhe të bëjmë gjithçka që ngjarjet të tjera të mos përsëriten në rajonin tonë. Dhe këtë mund ta garantoj vetëm një ardhmë për bashkët europiane. Po i vetëm një ngjarje që politik, ne kemi dërguar 4 letra fituesit të zgjedhjeve. Do që të fjallën të presidentit të Thaçi, presidentit Kosovës, pashtu edhe të presidentit ton Ilir Meta në përkujtimin e 21 vjetorit të masakrës Reçakut, në ndërkohë këtu sërish do të shkëputemi bashkë, takomi pas pak në edicionin informativ.